fost ndërruar intervistën e radhës, po e realizojmë në zyrat e grupit parlamentar të Lëvizjes Besa, ku do të zhvillojmë një intervistë me kryetarin e posaçëzgjedhur, zotri Afrim Gashi. Zotri Gashi, kongresi i parë i Lëvizjes së Besa u mbajt në një periudhë kur kjo lëvizje është përçar kushtimisht të themi në dy krahët e saj. Por pa marrë parasysh këtë fakt, ju arritët që në kongresin e parë të Lëvizjes Besa të merrni mbështetjen absolute të delegatëve dhe të merrni mandatin për ta udhëhequr këtë lëvizje gjatë 4 viteve të ardhshme. Çka konkretisht do të thotë kjo për ju? Faleminderit edhe një herë për ardhjen tuaj këtu dhe për prezencën time në mediat dhe në ekranin tuaj televiziv, në ekranin shumë të respektuar për mua dhe për antarët e Lëvizjes Besa, mendoj që për gjithë shqiptarët e Maqedonisë. Ajo ka qenë gjithmonë dritare me të cilën ne jemi informuar deri para hapjes edhe mediave tjera, andaj respekti im në këtë drejtim për këtë shtëpi televizive nuk ka munguar asnjëherë dhe do të jetë në rritje edhe në vazhdim. Sa i përket pyetjes që parashtruat, mendoj që edhe Lëvizja Besa po kalon në një fazë shumë të rëndë që kanë kaluar edhe partitë e tjera më hershme, edhe shqiptare, por edhe partitë e tjera në Maqedoni. Është një sindrom jo i mirë, jo i dobishëm që flet për një avancim jo të mjaftueshëm të proceseve demokratike, sidomos të demokracisë së mbrendshme në subjektet politike, por uroj që kjo përçarje, kjo ndarje në mesin ton të jetë përçarja e fundit që ka ndodhur në partitë politike shqiptare dhe të mos përsëritet më në asnjë parti tjetër. Është koha e fundit që ne të mësojmë të respektojmë mendimin ndryshe, të mundohemi të jemi llogaridhënës, të jemi të përgjithshëm. Proceset zgjedhore duhet të jenë një test për kryesinë, për secilin pjesëmarrës në zgjedhje dhe ne duhet të ballafaqohemi me këtë realitet. Mbi të gjitha është e rëndësishme mendimi ndryshe të jetë i avancuar në subjektet politike dhe procedurat brenda një subjekti politik të avancohen që të mundësohet ballafaqimi në mes strukturave, në mesin në brenda strukturave që të mos rezultoj me një përçarje në të ardhmen. Unë kam shpresë se ne kemi përfunduar një proces të etablimit të Besës, të shërimit këtyre plagëve që i patëm në këtë dimër të rënd për ne shumë. Dhe uroj që pas këtë kongresit me një kompletim të strukturës të Lëvizjes Besa të dalim sa më të fuqishëm, dhe fuqia jon do të ishte e nevojshme vetëm nëse ne jemi të dobishëm për gjithë qytetarët, sidomos ata shqiptarë, se të fillojnë dal nga dal që jemi në shërbim të këtyre qytetarëve, për shkak se ne gjithë e dim se ata kanë nevoja elementare, kanë nevojë për punë, kanë pranë varfërisë skajshme, kanë probleme në arsimin fillor të mesëm me fëmijët e tyre, kemi problem me shëndetësinë gjithë një qytetarët, andaj këto probleme do duhet bashkarisht të zgjidhim një nga një dhe sa më shpejt që ne jemi të gatshëm që këto rezultate t'i ofrojmë qytetarëve, mendoj se aq më tepër do të ishte mirë edhe për neve edhe për qytetarët. Po. Zoti Gashi, deri në mbajtjen e kongresit të parë të Lëvizjes së Besa, kjo lëvizje u ballafaqua edhe me dy procese zgjedhore, ato lokale dhe parlamentare, ku shënoi edhe suksese të dukshme. Duke patur parasysh dhe atë që thatë se e keni ndjerë rënde vështirë për qarje në dy krahët e Lëvizjes Besa, cili është mendimi juaj se a ka mund të evitohet, a ka mund të anashkalohet edhe kjo për qarje në Lëvizjen Besa? A është dhënë maksimumi të thënë kushtimi nga dy krahët? Maksimumi nga krahu jonë është dhënë, ndërsa nga ana tjetër është dhënë maksimumi për përqarje. Dhe kur keni një proces të këtil, kur njëra palë dëshiron me çdo kusht të arrijet pajtimi dhe pala tjetër me çdo kusht dëshiron ndarjen, rezultati është ky që është. Por shpirtërisht ne që jemi në këtë fazë, mesin ton, ne e dim se i kemi dhënë çdo atom nga fuqia jonë që të shpëtoj kjo, të mos vijë deri te kjo. Fatkeqësisht ndodhi dhe ne duhet nga kjo situatë marrim mësim, edhe për veten edhe për qytetarët dhe të evitojmë të ardhmen të mos lejojmë të na ndodhin gjëra të tilla. Pas përfundimit të të dy kongreseve, sikurse është shuar ai vullneti për ndonjë iniciativë apo ide
për ribashkimin e sërishëm të besës, për unitetin e mbrenshëm të strukturës së besës, a do të thotë kjo definitivisht që rrugët u ndan? Po, definitivisht, do të thonë nuk ka kuptim të fillohet një proces i ribashkimit kur sapo ka përfunduar ndarja. Ne do të kishim dashur që këtë ribashkim ta bëjmë me strukturën tonë, me simpatizantët dhe votuesit tonë. Mendoj që ata janë shumë pranë nesh, ata janë njerëz të kësaj ideje dhe e duan këtë koncept. Mendoj që pasi të hiqen këto mjegulla, do ta kenë të qartë gjithë ata dhe uroj që në zgjedhjet e ardhme kjo të plotësohet me ata, të vinë ata njerëz aty ku e kanë pasur vendin. Mendoj për votuesit dhe simpatizantët, po edhe shumica dhe antarëve. Mendoj që kjo do të jetë forma e ribashkimit tonë, nga ana tjetër me një udhëheqësi të re, një leadership të ri në Lëvizjen Besa, me një program të modifikuar konform kontekstit kohor në cilën jemi, ne besojmë që plot njerëz që kanë hezituar më parë të vinë në Lëvizjen Besa për shkak të disa individëve, personave dhe grupacioneve, tash e kanë derën hapur. Sidomos unë si i pari i kësaj lëvizje, do të bëj çmos që të jenë dyert e hapura për secilin njerëz që dëshiron të kontribuojë edhe për lëvizjen, edhe për shqiptarët në përgjithësi. Andaj jam optimist edhe në këtë drejtim që të përfitojmë edhe në kampin e votuesve të papërcaktuar dhe ata të zhgënjur prej partive tjera. Kështu e shof, prej këtu më fillon optimizmi, më buron, besoj që zgjedhjet e ardhme do të jenë treguesi më i mirë se a jemi në rrugë të drejtë. A do të thotë kjo definitivisht se në skenën politike shqiptare në Maqedoni kemi funksionimin e dy lëvizjeve Besa deri në vendimin e gjykatës? Po, po, në më thonë, janë dy organizatat të ndryshme të cilat e zhvillojnë një kontest gjyqësor për përfitimin e emrit, se cila palë konsideron se ajo do të duhet të bartë legalitetin e ati emërtimi, përshkak se nuk ka formë tjetër përveç se asaj gjyqësore, ne dështuam në tentativën për të marrësh. Në vendimin e parë të gjykatës, mendoj se do të përcaktohet fati i këtyre dy organizatave të ndryshme, cila do të jetë, do të bëhet me atë emërtim dhe cila do të, nëse vendosen, të vazhdoj me një emërtim tjetër. Zoti Gashi, në këtë momente, si shtam në realitet po funksionojnë në dy krahë të Lëvizjes Besa. Kush ka legitimitetin dhe kush legalitetin e Lëvizjes Besa? Legitimiteti plot, si pas nesh është në anën tonë, përshkak se shumica e antarëve të kryesisë, shumica e antarëve të kuvendit qendror, shumica e antarëve themeluesve të Lëvizjes Besa, që në vitin 2014 e kanë themeluar Lëvizjen Besa, shumica e degëve, do të thonë gjitha janë këndej, dhe kjo është legitimiteti prej ku ne e thithim burimin e këtij legitimiteti, por natyrisht që nuk pranohen nga ana tjetër dhe ata insistojnë në legalitet. Andaj të shohim se si do të përfundojë ky proces. Çka do të ndodhë pas vendimit të gjykatës, se gjykata me siguri do të merë një vendim? A keni ndë një alternativë se si do të funksionojë dhe pas vendimit të gjykatës? Kongresi ka autorizuar Kuvendin Qendror si organin më të lartë mes dy kongreseve që të marë vendim konform situatës së re të krijuar. Besoj që pas vendimit atill ne do të ulemi, do të shqyrtojmë cilë është mundësia më e mirë për të vazhduar rrugtimin tonë politikë. Ju keni 3 deputet në Parlamentin e Maqedonisë, ndërsa kushtimisht krau tjetër 2 deputet. Zoti Gashi, si po reflektohet kjo në punën e grupit parlamentar të Lëvizjes Besa? Jemi munduar që spaku edhe këtu të mos ketë refleksion. Në këtë drejtim, jemi duke munduar të dy palët që të mos reflektoj kjo, por edhe ajo e bënd vetën, që të jemi të sinqeri dhe në fundë. Mundohemi që qëndrimet që i kemi pasur përbashkë këta, të artikulojmë se cilin formën e vetë, po të jenë përbashkë këta të njëjta. Me që da të reflektohet kjo ndarjo, dhe edhe këtu ndjehet një, kjo përçarje ka reflektuar edhe këtu, edhe pse ne mundohemi maksimalisht që spaku këtu të amortizojmë.
A do thot kjo dhe është ndo një shtytje për ju që të shihni dhe ndo një rrugdali tjetër që në këto deputese sa që jeni ti bashkangjitjeni dhe një grupi tjetër parlamentar ekzistues në parlamentin e Maqedonisë? Jo. Apo është herët të flitet për ndo një... Para edhe është herët edhe dyta nuk vjen parasysh që ne ti bashkojmë ndo një grupi tjetër parlamentar, thanë se në tre grupet e tjera parlamentare janë të LSDM-s, VMRO-s dhe BDI-s. Natyrisht që ne kemi dallime shumë të mëdha me të trija këto subjekte, andaj nuk do të ishte e udhës që ne të identifikohemi me ata. Edhe votuesi shqiptar ka përcaktuar ashtu që ne të duhet ta reflektojmë një realitet tjetër edhe në kuvend. Po nëse ka deputet tjerë prej që nuk janë pjesë e grupeve parlamentare, ne do të kishim dashur që në grupi jonë parlamentar të plotësohet dhe të rritet. Takimi juaj para disa ditësh me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare në opinion u krijoi një përshtypje se Lëvizja Besa do të ketë një bashkëpunim më të ngushtë me Partinë Demokratike Shqiptare vizavi me dy deputetët e saj që ka në parlamentin e Maqedonisë. Ka diçka këtu reale, ka diçka të mundshme? Në kongresin e Lëvizjes Besa, aty ku kisha unë fjalimin tim të parë si kryetar, e paralajmërova një ide dhe një nismë ku unë do të kërkoj takimi me gjithë liderët politikë në vend, dhe ato jo vetëm shqiptarë, por edhe Maqedonas. Takimi im i parë ishte me kryetarin Aleancës së Shqiptarëve, pastaj u takova edhe me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare. Këto ditë po bëj, jemi në kontakt me liderët e tjerë, dhe këto takime janë në frymën e asaj nismë times që të përmirësohet komunikimi mes liderëve politik, për shkak se jam i bindur se komunikimi mes partive është i domosdoshëm, sidomos në shtete ku ka dallime edhe ndër etnike, edhe ndër partijake, shoqëria kur është ndarë në disa baza, është imanence jona është që ne të duhet të komunikojmë sfaku, edhe të përmisojmë komunikimin me zvete, po kjo do të relaksonte edhe ambientin poshtë në elektorat. Kure marim parasysh edhe kontekstin e cilin gjendet sot Maqedonia, në prak të zgjidhjes e kontekstit të emrit dhe futjes në NATO, ashtë më tepër kjo kohezion në brenda partive na duhet që ta përforcohet edhe më tej, që të hymë në zgjidhen e këti problemi gjithë bashkarisht, përshka këse është moment historik për shtetin, dhe ne dhe duhet në këtë proces të jemi gjithë bashkë. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka paralajmëruar rikonstruimin e partë të qeverisë koalicionit. Në opinion, kanë filluar të dëgjohen zëra se pjesë e këti koalicionit të ri qeveritar mund tjetë edhe Lëvizja Besa. A ka këtu diçka të vërtetë, zotë Gashi? Po prej zgjedhjeve parlamentare, ose më sakt prej momentit kur u mor mandati atëherë i mandatarit tash kryeministit zotit Zaev, gatishmëria e Lëvizjes Besa për të qenë pjesë e qeverisë nuk ka munguar asnjëherë. Ne vetëm i kemi vënë në më dyshje format dhe mënyrën, a do të ishte ajo mirë në çfarë momenti, në çfarë forme. Dhe ne ju e dini që kemi pasur negociata atëherë, por fatkeqësisht apo fatmesisht vendimi i Lëvizjes Besa atëherë ishte ashtu. Do të thënë, ne kemi vazhduar ta përkrahim qeverinë në proceset reformuese dhe ato që kanë të bëjnë me ligjet që janë pjesë e pakos reformatore që Maqedonia sa më shpejt bëhet pjesë e NATO-s dhe të BE-s. Dhe në këtë drejtim ne kemi qenë korrekt. Vazhdimisht dhe këtë e din kuvend edhe qytetarët nëse i kanë ndjekur, ne vazhdimisht e kemi përkrahur qeverinë në këtë drejtim. Jemi partia e parë ndoshta opozitare e cila nuk ka vepruar në mënyrë nihiliste, vetëm pse është opozit të sulmoj dhe të vjet në kundërshti me çdo vendim që vije nga qeveria, për shkak se ne i kemi ndarë ato që janë interesa shtetërore nacionale me interesat partijake. Aty ku është interes partijak, ne kemi pasur kundërshtitë tona dhe me BDI-n dhe me partitë tjera, por ajo që ka është interes i përbashkët i shtetit dhe i gjithë qytetarëve, ne kemi qenë bashkarisht dhe kemi ndihmuar si Lëvizja Besa qeverinë. Konform pjesës dytë pjesës tuaj,
Për shkak se po afrohem i këtij konteksti që pak a shumë e prekëm edhe në pyetjen paraprake pra zgjidhjes së emrit, nëse në rikonstruimin e ri të qeverisë, kryeministri e kërkon edhe ndihmën tonë që ne të jemi në krah të këtij procesi, ne jemi të gatshëm që ta ndihmojmë këtë proces, por përsëri mbetet më dyshja se si do të bëhet ajo, cila është mënyra dhe a do të ishte kjo e kënaqshme për anëtarët e lëvizjes Besa dhe votuesit tanë. Andaj vendimi i fundit do të merret në organet e tona, por gatishmëria për ta ndihmuar këtë proces natyrisht nuk mungon. Zotri Gashi, nga këndvështrimi i sotëm, cili është vlerësimi juaj? A bëri gabim apo lëshim Lëvizja Besa që në kryri në qeveri, që në kohën kur u formua koalicioni qeveritar? Unë mendoj që asë njerë nuk duhet njeriu të vajtoj në vendime që i ka marrë në të kaluarën, për mua është me rëndësi çdo vendim që merret Lëvizja Besa të merret me shumicë. Dhe çdo vendim ta diskutojmë ne në organe. Dhe momentin që ne kemi diskutuar në atë kontekst kohor, i kemi shtruar argumentet, ka pas edhe atëherë plot argumente pro dhe kundër. Dhe në fund ka ra vendimi që çfarë ishte, do të thonë unë mendoj që ai vendim ka qenë i drejtë, për shkak se ka qenë nga shumica dhe argumentet kanë qenë ato që kanë qenë. Tash prej këtij konteksti kohor, nëse e shihni, a do të kishte ndodhur ndarja, përçarja, do të thonë ka plot shpjegime se si do të zhvilloheshin proceset në drejtim, nuk mendoj se mund të kthehemi prapa në kohë dhe ta shohim nëse do të kishim kthyer rrugën, ku do të shpihente ajo rrugë. Un jam i bindur se vendimet duhet që i kemi marrë duhet të çndrohen pas atyre, dhe gjithmonë ka kohë të merret vendimi i duhur në kohën e duhur. Nga do të rjeshtohet Lëvizja Besa në bashkëveprime nëse i përket blokut të politikës shqiptar, do të qëndroni ende si një opozit korrigjuese, një opozit e fort, apo e shihni vetëm më tepër si pjesë e qeverisë? Shifni, ne opozitarizmin në politikë e kuptojmë pak më ndryshe. Nuk e shohim sa jemi pjesë e qeverisë apo opozitës. Ne opozitarizmin e shohim konform parimeve dhe proceseve. Nëse një proces në shtet është pozitiv, ne jemi gjithmoni do të jemi pro ati procese, do të përkrahim, pavarësisht a jemi në qeveri apo jashtë saj. Dhe nëse një proces, një veprim, është i dëmshëm për qytetarët dhe për shtetin, ne do të jemi opozitë. Do të thënë jemi subjekt politik e cila e lufton për të mirën dhe e ndalon të keqen. Dhe gjithmonë do të cilëmi kështu, pavarësisht pozicionit tonë, pjesëmarrjes tonë në qeveri apo jo. Dhe këtë e kemi dëshmuar në kohën që kaloi, për proceset që thamë se kanë qenë pozitive, reformat, gjitha që ligje që kanë ardhur, që janë pako e ligjeve reformatore, ne i kemi ndihmuar, dhe ato që kanë qenë gjëra negative për shtetin, edhe për shqiptarët, ne kemi dalur kundër atyre me qëndrimet e tona se ne nuk pajtojmë me këtë. Edhe po të jemi nesër pjesë e qeverisë, gjithmonë do të dalim kundër dukurive që do të paraqiten qoftë edhe për qeverisë në raport me qytetarët tanë. Për momentin se si shenë, a mund të pritet në një koalicion i ri mbrenda partive politike shqiptare opozitare? Ndoshta është herët të diskutohet në këtë drejtim, shofim si do të rrjedhë kjo puna e rikonstruimit qeverisë, a do të merremi vesh, a cila do të jetë forma. Mendoj se partitë politike shqiptare e kanë të trasuar se cila rrugën e vetë, edhe është mirë se cila ta ndërtoj, të vazhdoj të ndërtoj identitetin e saj politik. Spaku këtu, unë e kam fjallën për Lëvizjen Besa, mendojmë që në skenën politike shqiptare ka munguar një subjekt i këtil, me një koncept të këtij dhe me një ide të këtij dhe ne mendojmë se këtë identitet duhet ta forcojmë edhe më tej. Në të ardhmen, në prag të zgjidhjeve të konteksteve ndryshme historike për shtetin, për shqiptarët, në prag të zgjidhjeve, koalicionet edhe janë të nevojshme
madje në situatat siç është Maqedonia, ndonjëherë edhe të patjetërsueshme dhe kur të vijmë para atyre situatave, natyrisht se do të jemi të hapur për gjitha mundësitë, por gjithmonë duke u nisur nga parimet e tona që i kemi proklamuar në programin ton për të realizuar qëllimet e lëvizjes BESA. A mund të pritet ndonjë bashkëpunim më i thjeshtë, më i ngushtë me Partinë Demokratike Shqiptare, se gjithnjë pas takimit të juaj me kryetarin e PDSH-s Mendothaçi në Opinion Popull Filec për një afrim shumë më të ngushtë mes lëvizjes BESA dhe PDSH-s? Jo, nuk ka ndonjë tentativë të tillë. Do thënë thjesht ajo është subjekt i vjetër politik shqiptar, opozitar, ata kanë identitetin e tyre, dhe ne do të kemi identitetin tonë. Nëse bëhemi pjesë e qeverisë, unë nuk e di kryeministri si e sheh atë punë, por ne këtë punë e shohim si interakcion mes dy subjekteve. LSDM-s, respektivisht liderit ose kryeministrit të vendit dhe lëvizjes BESA. Në këtë interakcion mes nesh, a do të futemi në qeveri apo jo, varet vetëm nga relacionet që ne e kemi me ata dhe vendimit tonë në organet e BESA-s. Nuk nisemi nga asnjë argument tjetër ose rrethan tjetër. Nëse nisem ashtu të jemi përjashtues, ne nuk e kemi sot të drejtën me tre deputet që i kemi. Nuk e kemi drejtën të jemi përjashtues dhe të vëmë kushte kryeministrit që ta marrë apo të mos ta marrë një parti tjetër. Andaj ne në këtë relacion hym vetëm si interakcion mes dy subjekteve. Si keni raportet dhe bashkëpunimin me Aleancën për Shqiptarë, gjithë një duke patur parasysh se në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale kishte edhe një bashkëpunim të ngushtë mes jush? Raportet e tona janë shumë të mira, s'paku unë i konsideroj të tilla, dhe një ndjesi e këtill ekziston edhe te organet e tjera të lëvizjes BESA, të udhëheqësia tjetër, ashtu si që të cekët edhe ju. Në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale, ne kishim një bashkëpunim shumë të mirë, që nga niveli qendror deri në nivelin lokal. Strukturat u gjetën mirë mes vete në atë proces dhe ne nuk hezitojmë që të bashkëpunojmë me gjitha partitë politike shqiptare, me të cilat nuk kemi ndonjë përballje shumë të madhe, si që është puna me BDI-n, përshka këse na dalojmë shumë këtë drejtim, por kur është puna për interesa madhore, si kur që ishte puna e deklaratës përbashkët partive politike shqiptare, kur është puna e ligjët gjuhës Shqipe, të avancimit të qështjeve shqiptare në vend, naturisht edhe në këtë drejtim nuk e përjashtojmë asë një subjekt. Andaj edhe ftesa ime ju drejtuat gjithë lyderve pa përjashtim, përshka këse mendoj se komunikimi do duhet të kryohet në gjitha nivellet, në gjitha subjektit, ndërsa rrugtimi jonë, koncepti, ideologjia jonë, natyrisht, kur është e dalueshme, do duhet se cilja të trasoj rrugën e vetë. Dhe Trigashi, a vlerësoni, a mendoni se ndoshta ka nevoj që në Maqedoni të ketë edhe një takim të ullin në një tryes të përbashkët edhe liderët e partive politike shqiptare, të tratojnë mu këto tema si qëta që kur janë me karakter komentar dhe për të drejtat e shqiptare? Intenca ime personale është pikërisht për ta zgjuar këtë nerv të liderës shqiptar, se komunikimi na duhet pa tjetër. Ne mund të mos pajtohemi vazhdimisht dhe të kemi koncepte dhe ide të ndryshme në raport me çështjet e caktuara, por është fakt se idetë dhe kërkesat e shqiptarëve në Maqedoni në pjesë të madhe përputhen me subjektet e tjera shqiptare, andaj neve na dalon rrugtimi dhe mënyra e realizimit atyre drejtave. Andaj, mendoj se komunikimi është i patjetërsueshëm dhe në momentin kur krijojmë një komunikim të mirë, ulja në një tavolinë është pjesë e procesit e domosdoshme, madje edhe nuk duhet të diskutohet shumë, as nuk duhet shumë të bëhet publike. Për shkak se një komunikim i mirë mes nesh, natyrisht se do të sillte që ne të ulemi dhe të diskutojmë edhe për gjërat edhe më të vogla. Ndërsa për gjërat më të mëdha, që na tangojnë gjithve, mendoj se komunikimi është i patjetërsueshëm.
Viti 2018 nga politikëbërja vendase u shpalla dhe si vit historik për Maqedoninë, gjithnjë duke patur parasysh negociatat për zgjidhjen e çështjes së emrit, por edhe iniciativa shumë e rëndësishme e eurodeputetëve të Parlamentit Evropian, i njohur si procesi Jean Monnet. Si Lëvizja Besa, si parti opozitare, si e ndjeni vetën, jeni të anashkaluar në këto procese, apo të dëgjohet e në zërë juaj? Ne jemi pjesë e këture proceseve, do më thanë, që në momentin e parë, kur kjo iniciativë për dialog, dialogun Jean Monnet, kur ka buruar, është komunikuar me ne dhe është kërkuar mendimi jonë dhe miratimi jonë. Natyrisht, ne kemi përkrahur këtë iniciativë dhe vazhdimisht kemi qenë në kontakt me eurodeputetët për këtë proces. Së fundmi, dje kemi pasur takimin e fundit në kuvent me tre eurodeputetët dhe jemi marrë vesh që ky dialog të vazhdoj të realizohet, në brenda marsit me siguri do të realizohet, por për detajet teknike konkrete, mendoj që do të ketë edhe njoftim zyrtar, kur tre eurodeputetët ta konstatojnë këtë para publikut. Po sa i përket çështjes së emrit? Sa i përket çështjes së emrit, mendoj që Maqedonia kurs nuk ka qenë më afër zgjidhjes së këtij kontesti. Është një varë që lëngon shumë gjatë dhe është interes i gjithë qytetarëve edhe i shtetit që sa më shpejt këtë kontest ta zgjidh. Ne gjithë e dim se ky kontest është kompleks dhe nuk është vetëm bilateral. Zgjidhja e emrit do të ndihmonte shtetin edhe të antarësohet në NATO, edhe të fillojë negociatat për BE-n, do të përmirësonte raportet me fqinjet, do të stabilizonte vendin edhe rajonin. Kështu që është çështje shumë komplekse, andaj secili njeri, individ, subjekt që mund të ndihmojë këtë proces, unë mendoj që do të duhet në këtë kohë të tregoj se vërtet në një moment historik ka qenë në anën e zgjidhjes së këtij problemi. Zotri Gashi, pas përfundimit të kongresit të parë të lëvizjes Besa dhe zgjidhjes së juaj si kryetari kësaj lëvizje, keni filluar të realizoni një sër takimesh si me politikanë brenda si dhe me ndërkombëtar. Beson se cili është mesazhi nga këto takime? Nga duhet të hapoj lëvizja Besa? Mendoj se feedbacku i parë që kam pasur nga këto takime është shumë pozitiv. Ata e kanë mirë pritur tentativën tonë për të kërkuar llogari dhe për të bërë ndryshime. Mendoj se edhe qasjen tonë që kemi pasur më nda kësaj kohë pozitive në raport me këto kontekste historike dhe procesin e reformator të qeverisë, e kanë mirë pritur këtë hapë tonin dhe ata presim prej ne që ne ta vazhdojmë me këtë konstruktivitet. Ajo që ne vendosëm kur u formua qeveria atëherë, që të mos jemi pjesë qeveris, kanë gjallur të ato skepsën se ndoshta edhe ne do të sillemi si partitë tjera opozitare, por dëshmia jonë, veprimtaria jonë politike në kuvent dhe mbrenda kësaj kohë, konstruktiviteti jonë në këtë proces, mendoj se i kanë bërë të ndryshojnë mendi ato dhe ato natyrisht presin që ne këtë kontest që kemi mes vete edhe gjyqësor ta zgjidhim sa më shpejt, ata nuk dëshirojnë të marrin anë këtë drejtim, por e shoh se ka një pritje të mirë nga hapat e tonë që kemi marrë hapat kohën e fundit dhe presin që ne të jemi një subjekt politik konstruktiv edhe për të mirën e vendit, shqiptarëve, por edhe për proceset më të gjera. Zoti Gashi, ju morët votbesimin e delegatëve të lëvizjes Besa në Kongres dhe në këto 4 vitet, sa që gjatë post juaj, cilët do tjenë ato prioritetet kyqe në të cilat ju do të përballeni duke pasur gjithë një parasysh sfidat me të cilat do të përballa paqëror të vitja besë. Ne kemi miratuar një program të modifikuar në Kongres dhe jo rastësisht si një prej pikave kryesore, prioritare kemi vendosur zhvillimin. Ashtu kemi quajtur zhvillimin, ndërsa zhvillimin nuk e kemi ngushtuar vetëm në terminologjinë ose në aspektin ekonomik. Me zhvillim kemi menduar edhe zhvillimin arsimor,
edukativ, shëndetësor, infrastrukturor e kështu me radhë. Mendoj se sot nevojat e qytetarëve, sidomos ata shqiptarë, janë themelore. Ata kanë nevojë për ushqim, veshmbathje, infrastruktur, ujësjellës, kanalizim, vende pune, dhe kur njerëzit ballafaqohen me kërkesat kaq elementare, biologjike, është iluzore që të merreni me politika të mëdha kur ata kanë nevojë elementare. Ne si Lëvizje Besa dëshëm që të përballemi me këtë problematikë, andaj fuqia jonë, angazhimi jonë, energjia jonë do të harxohet shumë në këtë drejtim. Natyrisht, koncepti jonë politik që lidhet me definimin e shtetit, që lidhet me realizimin e drejtave etnike në vend, me zhvillimin kulturor arsimor të shqiptarëve në vend, nuk do të mungoj. Dhe ne konceptin tonë për shtetin si e shohim, se ky shtet duhet të jetë i ridefinuar pas të cilit gjitha etni do të jenë barabarta në vend dhe shteti të mos jetë një etnik, do të duhet të jetë një proces tjetër afatgjatë paralel, ndërsa ajo që sot duhet të intervenohet është ndihma jonë dhe energjia jonë maksimale në zgjidhjen e problemeve elementare që qytetarët e kanë në vend. Është koha e fundit që politikanët të shëndrohen në pragmatik dhe të zgjidhin problemet e qytetarëve sa më shpejt. Politikanët kanë mandate gjatë jetës së tyre dhe ata ripërtrihen çdo 4 vjet, por qytetarët kanë vetëm një jetë dhe ata nuk mund të kthehen kodet që të realizojnë interesat e tyre elementare. Andaj sot është koha, më njëherë do duhet të bëjmë çmos që të dalim në ndihmë atyre. Sa më shpejt dhe sa më shumë që ne u ndihmojmë atyre, aq më tepër do ta konsiderojmë se e kemi realizuar programin dhe qëllimin tonë. A jeni optimist me që jemi në fillim të këti viti se këj vit më dhe të këtë histori për Macedoninë dhe më në fund Macedoninë do të shohim në NATO dhe në bashkimin e Evropian? Kjo pyetje pak është letë si pyetje për të parashtruar, për përgjigje është pak më e rëndë. Unë jam optimist dhe ndoshta vegza prej kur do të duhet të zhvillohet kjo përgjigje është çështja e emrit. Dhe kjo do të varet nga këto 2-3 muaj, deri në maj, besoj. Nëse mund të zgjidhet ky kontest, mendoj që në NATO mund të hym në qershor, në samitin e NATO-s, ndërsa do të fillojmë negociatat me BE-n dhe me një dinamik të përshpejtuar do të kisha dashur, që Macedonia brenda këtyre 7-8 viteve, ndoshta 5-6 viteve, nëse ka kapacitet dhe energji dhe vullnet politik, të bëhet pjesë e NATO-s. Por kjo çështja e kontestit ndoshta është vendimtare për ta parë se ka do të ecë vendi. Por edhe në rast të tillë ne do të duhet ta vazhdojmë këtë rrugtim tonin dhe reformat dhe angazhimin ton për të zgjidhur problemin e qytetarëve nuk duhet ta lidhim asnjëherë me integrimin në BE dhe në NATO. Ai proces do duhet të zgjidhet sa më shpejt, të fillojë dhe të jepet angazhim, por nga ana tjetër, askush neve nuk na ndalon që të bëjmë gjyqësi të pavarur, kemi prokurori të pavarur, polici të pavarur dhe në shërbim të qytetarëve profesionale. Nëse institucionet i kemi të shëndosha, sundimi i ligjit vendoset, nëse luftojmë krimin dhe korrupsionin, ne edhe po të mos jemi në NATO dhe në BE, qytetarët e këtij vendi të jetojnë mirë. Dhe prioriteti i ynë, edhe si shtetë, edhe si shqiptarë, dhe duhet që qytetarët jetojnë mirë. Për shkak se ajo varet nga ne. Ndërsa, futja në NATO dhe në BE, gjithmonë varet edhe prej palës tjetër, dhe ne nuk kemi fuqi që t'i kryem edhe ato obligime. Andaj, këto dy procese i shoh paralele, dhe aq më tepër, mendoj që do duhet t'japim energji në procesin ku varet vetëm nga ne. Ajo nga ne, që varet është ne të bëjmë çmos që të jemi sa më të mirë, sa më të ndërgjegjshëm dhe të bëjmë çmos që qytetarët të jetojnë sa më mirë. Zotë Rigashi, faleminderit për intervistën dhe në argument. Faleminderit shumë, uroj që të jetë ke qenë intervistë e këndshme edhe për shikuesit tuaj dhe natyrisht Lëvizja Besa gjithmonë do të jetë e gatshme që të bashkëpunojë me televizionin publik gjithmonë në interes të gjithë shikuesve tuaj, gjithë qytetarëve. Ju faleminderit edhe një herë.
Shkues të nderuar, ndo që të dy intervista në kuadrët të argumentit, ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.